shkruan Andi Bushati. Më në fund një javë pas kasapanës elektorale, Lulzim Basha ka nxjerr nga goja një frazë të vërtet. Viktima e 25 prillit nuk është Partia Demokratike, por qytetarët. Ndarja e mendjes se duhet folur për një viktim dhe hapja e diskutimit se kush e meriton këtë cilësimi ka dhënë fund hipokrizis me betejën që vazhdon deri në fitore. Pasi që prej të hënës së shkuar, Partia Demokratike po rrokullisej në një tunel të cilit nuk i shihej fundi, duke servirur një grusht me alibi dhe gënjeshtra për fansat e saj dhe publikun. Diku deklarohej se procesi nuk ka përfunduar dhe parregullësit po evidentohen. Diku tjetër se rezultati në ndonjë qark mund të përmbyset. Diku se zgjedhjet mund të përsëriten shpejt, fal presionit të faktorit ndërkombëtar që është një orë me provat e manipulimit. Të gjitha këto grimca mutonin të plotësonin puzzle-in e një mashtrimi të madh. Ati se Ramën nuk do e kemi mbi krye gjatë, se ai nuk do të jetë në zyrën me flutura, minimumi i minimumeve edhe 4 vite, në rastin më të mirë, apo sa të vendos vetë në rastin më të keqë. Tani duket se ky kapitull është mbyllur, entuziazmi i shtirur po ja lë vendin të vërtetës. Me deklaratën e fundit Basha ka të drejtë, jo vetëm se i hodhi ujë një shkëndije iluzive të sapondezur, por edhe se identifikoi thelbin e problemit. Viktimat e 25 prillit janë qytetarët. Ashtu duhet të ndihen të gjithë ata që vazhdojnë të jetojnë në çadra pasi milionat e fondeve të rindërtimit u keq përdorun për fushat. Ashtu duhet të ndihen të gjithë ata që kanë marrë shpërblime qesharake, pavarësisht kostove maramendse që kanë shpenzuar për kurimin nga Covid. Ashtu duhet të ndihen të gjithë aplikantët e Albanias, të dhënat personale të cilve do t'ju dorëzohen shitësve të fshesave me korrent. Ashtu duhet të ndihen të gjithë biznesmenët që nuk janë pjesë e kupolës dhe e kanë të pamundur të marrin pjesë në gara të ndershme apo të kërkojnë leje pa paguar paraprakisht 30%. Ashtu duhet të ndihen të gjithë viktimat e banditëve që rifituan imunitet, si shpërblim për votat e mbledhura në favor të pushtetit. Ashtu duhet të ndihen të gjithë gazetarët që do e kenë gjithnjë më të pakët hapësirën për të thënë të vërtetën. Ashtu duhet të ndihen të gjithë punëtorët me mëditje të fasonerive që do humbasin vendet e punës në dëm të bangladeshasve që nuk e kuptojnë gjuhën, nuk merren me politikë ndaj dhe janë më kollaj të shfrytëzueshëm. Përballë regjimit jemi të gjithë të pambrojtur, por ama në këtë gjë edhe Partia Demokratike ka pjesën e saj të madhe të përgjegjësisë. Ajo e humbi misionin e vet për të shërbyer si mburojë ndaj viktimave të kësaj bande kleptokratësh. Mëkati i saj nuk qes se dështoi si alternativë, por se nuk qen në lartësinë e premtimit të dhënë për ta ndalur vjedhjen e votës. Gafa e saj nuk qe fushata që bëri, premtimet që dha, por fakti se nuk arriti të kuptoj që në zgjedhja normale ato nuk kanë pikë vlere. Naiviteti i saj ishte se pati iluzionin që Edi Rama mund të rrëzohet me vot. Si një njeri që kam këmbgulur me forcë, së paku që prej 2017-ës, i den se ky është një mision i pamundur. Sot e kam të vështirë të kuptoj se çfarë bëri opozitën shqiptare të vetë gënjehet marrëzisht, duke besuar te kjo ëndër. Çfarë detyroi atë të hiqte dorë nga slogani? Nuk mund të ketë zgjedhje me Ramën kryeministër. Çfarë e yshti të harrojë qëndrimin? Në garë shkohet vetëm me qeveri teknike. Kjo sjellje si prej demit të çmendur, i cili turret pas cohës së kuqe të toreadorit që do ta godas për vdekje, ka një shpjegim. Ajo lidhet me faktin se PD nuk qenë në gjendje të vendos kur nëse betejën do ta vazhdoj brenda apo jashtë sistemit. Ajo që aq kontradiktore sa të diqte mandatet dhe të praktiste zgjedhjet lokale, e pastaj të besonte se demokracia do shpëtohej në tryezën e Damianit dhe të Rudina Hajdarit. Ajo lidhet me faktin se Lulzim Basha u tregua aq i squllët sa të mos vendoste dot kur mes të qenit lideri të nëpërkëmburve që kërkonin rikthimin e demokracisë me molotov në dorë, apo kanakari i ambasadorëve që donin bilokracinë e gënjeshtërt. Ajo lidhet me faktin se opozita pranoi të flirtonte dhe të financohej nga të njëjtët personazh të regjimit oligarkik që pretendonte se do të përmbyste. Ajo lidhet me faktin se ajo nuk pati guximin të shkojë të vërtetave deri në fund, duke pohuar para shqiptarëve se do të vazhdonte të ruante të paprekur një gërmadhe si ajo e reformës në drejtësi. Të gjitha këto kontradikta burojnë vetëm nga një shkak. Partia Demokratike pati një udhëheqje pa idealizëm, pa besim të rrënjosur, pa bindje të palëkundshme dhe pa pikë ndjenjë vetmohimi. Pikërisht ky dyzime bëri që të kalamendej shpesh mes pozicionit qesharak të radikalit dhe atij të patericës së regjimit. Kjo lloj burracakërie po vihet re edhe tani pas 25 prillit. Akoma edhe sot nuk ka njerë me integritet në forumet drejtuese të Partisë Demokratike që të ngrej pyetjen e thjeshtë ku gabuam. Mos vallë kur besuam se Rama mund të frenohet me nënshkrim e marrëveshjes elektorale që ai gris më një herë sapo i firmos sigurisht. Pikërisht kjo paqartësi për mënyrën se si duhet formëzuar dhe konceptuar opozita e bëri atë të jetë dobët përballë një regjimi që është i vendosur dhe i qartë
në trajektoren e vet drejt të keqës. E njëjta dramë mund të përsëritet pafundësisht nëse Partia Demokratike nuk ndryshon në frymë dhe në njerëz, kështu siç është ajo ka dështuar në misionin e saj, pa transformuar qasjen ndaj sistemit, për ta luftuar atë nga jashtë përmes një fronti polifonik ku uni të jetë i pazëshëm, ekzistenca e saj nuk ka më vlerë. Partia Demokratike nuk është më mburoja e shqiptarëve kundër regjimit, dhe këtu Basha fatkeqësisht ka të drejtë. Të humburit e mëdhenj të 25 prillit janë qytetarët, ndonse kjo edhe për fajtë të tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.